Smart Hills Liqeni, një projekt i krijuar për ato që nuk duan thjesht të blejnë vetëm një pronë, por një mënyrë të re jetese. Pra, në 50.000 metra katror tokë dhe 22.000 metra katror gjelbërim, Smart Hills Liqeni ofron 48 vila dhe 210 apartamente, që formojnë një komunitet elitar larg kaosit, por afër gjithçkaje. Tipologjitë e vilave janë: Vila A, 240 metra katror ndërtim, 200 metra katror oborr dhe pishinë 40 metra katror, dy poste parkimi dhe ambiente të bollshëm. Vila B, 180 metra katror ndërtim, 120 metra katror oborr, dy poste parkimi. Vila C, e ngjashme me vilën B, por me pozicion më dominues dhe me pamje më të lirë në kompleks. Ndërsa janë dhe 10 palacina 3 katëshe dhe 10 palacina 4 katëshe me tipologji 2 plus 1 me 124 metra katror dhe 1 plus 1 me 79 metra katror. Të gjitha me oborre të përbashkëta dhe deri në dy poste parkimi nën tokë opsionale, me në total 600 poste parkimi nën tokë, akses direkt tek diga liqenit të Farkës, fushëpamje i lirë dhe me ndriçim natyral gjatë gjithë ditës, rrugë të brendshme vetëm për këmbësorët, kopsht, after school, business bar dhe shërbime komunitare. Kemi një ofertë të kufizuar në kohë dhe në njësi me modalitete pagesash, me pagesa me këste për 3 vite, me vetëm 10% parapagim fillestar, gjithashtu me parapagim 50%, si dhe 100% parapagim. Sa më shumë paguan, aq më shumë ulje merr. Për më shumë informacion dhe vizitë në terren, më kontakto tek numri im.